Vendimi gjykatës të Pogradecit që la në burg një 19 vjeçar ka përplasur nënën dhe familjarët e tij me forca të rendit. Gjithçka ndodhi në momentin e daljes të tërëut nga salla e gjyqit. Ai kishte organizuar ditëlindjen të shtunë pasdite në ambientet e banesës së tij, një pjesë të cilës është përshtatur për lokal, por sipas policisë ai ka shkelur aktin normativ që përcakton se në këtë kohë pandemie nuk lejohen grumbullimet e njerëzve dhe hapja e lokaleve. Një ankesë e fqinjve nxiti policinë të shkonte në lokal dhe të ndalonte festën. 19 vjeçari u shoqërua në komisariat së bashku me dy miqtë e tij. Sipas njoftimit zyrtar të policisë, ndaj të rinjve u ngritën dy akuza: kundërshtim me dhunë të punonjësit të policisë dhe mbajtje pa leje armëve të ftohta. Por gjykata la në fuqi vetëm akuzën kundërshtim ndaj policisë, për të cilën vendosi masën e sigurisë, arrest me burg për 19 vjeçarin, kurse për miqtë e tij arrest shtëpie. Nëna e 19 vjeçarit, mes lotësh, tregon një tjetër version të ngjarjes. Kam nxirr djalin duke menduar çka problem tjetër, e kam shtyr partikular për të ngjitur lart në dhomë. Un kam qenë dera bashkë me policën dhe kam mbyllur derën. Në moment ai ka hyrë nga krau tjetër, civil dhe tek pull, që nuk lejohet. Ka hyrë nga dera mbrapa, i kam ndarë djali për para, se da pse ishi, ka shyrë derën. Ka ardo, e i pari ka goditur djalin, a i ka kjo civil ka goditur djalin. Jemi tre që, a i ka goditur dhe djali, ke pra se shë moment, kur ti më goditur godas. Që ne ka ardo të policia nga ka kapur, nga ka të ishë të farë derë, avër degës. Ti ka qenë, ti ke turtës që ka qenë dhime që kam prejrë, ka qenë bita volinu dhe asë gjikundi tjetër, ka marë kotë, s'kanë prova. Gruaja pretendon se polici civile ka dhunuar datë. Për zbardhjen e të vërtetës, kërkon ndihmën e shtetit. Kam shenjë dhune në trup. Nga kush jeni dhunuar? Nga prisoni që ka erë civil. Ju lutem nga shteti, të zgjidhni sepse po mbahen njerëzit pa të drejtë. Pa të drejtë të vinë dhunuar në shtëpi. Dëshmo të kalojnë privatisht. Të zgjidhni sepse ai ka zgjidhur gjën privatisht. Edhe shteti ju lutem largohet. Le të kalojnë privatisht me personin. Ju lutem, unë kam shenjë. Ai është shtyrë nga dikush tjetër. Familjarët e tre djemve nuk kanë mbajtur distancë jashtë ambienteve të gjykatës dhe pjesa më e madhe nuk kanë patur mjete mbrojtëse. Nëna e të riut ka vënë në dispozicion të medjave dhe një video ku është regjistruar debati mes të birit dhe policit për para shoqërimit në komisariat. Ti jemi në shtëpi për çfarë ka ardhur? Kam ditëlindje, nuk po festoj, kam pirë, jam shumë i lirë. Ti për çfarë ka ardhur? Po jo të ngjerzën ti dhe të marrin telefon. Po, për shëtim publik. Po, e di që është ndaluar, nuk festoj ditë lindje. Po, nuk e ngrem më tani. Çfarë ka këtu për çfarë do më shoqëroj? Jemi në karantinë dhe është ndaluar ngrezari. E të grumbullojnë njerëzit. Po si do më shoqëroj mua, nuk ka shans të më shoqëroj mua ai për se ngrezari. Nuk e ke mandatin. Mos më tregon mandatin. Ku e ke mandatin ti më? Ka me dorë. Mos më tregon mandatin. Ka mundsi dil jashtë. Dil jashtë s'ke mandat, jam shvitime, se është pas biznes asaj. Për ngjarjen po vijojnë hetimet, por i riu nga Pogradeci do ta mbajë mend gjatë 19 vjetorin e lindjes të tij.